Imrama Thunder Warship Kuas, po fillim edicionin e lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Për fillim, krye titujt. Koncert për mbamendje në Prizren i duos Petrit Qeku e Monika Leskovar. Vitin e ardhshëm buxheti komunës së Prizrenit shtohet për më shumë se 5 milion euro. Drejtuesit e institucioneve arsimore të Ajovës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës vizituan Prizrenin. Prizrenit prej shumë kohësh i ka munguar një ngjarje kulturore, siç ishte koncerti i mbrëmshëm në ambientet e Kino Lumbardit, performanca e kitaristit prizrenas Petrit Qeku dhe violoncellistës kroate Monika Leskovar. Në qiellin e hapur në një atmosferë të këndshme para një numri rekord pjesëmarrësish, artistët Qeku e Leskovar solën emocione të papërshkrueshme që vendosen kontakt me ata gjatë performancës së shkëlqyer. Pas koncertit i emocionuar, Petri Qeku tha se shpreson që koncerti i mbajtur do të kontribuojë në krijimin e një standardi për kulturën e muzikës klasike, të krijojë një hapësirë në Prizren dhe këtë e besoi sepse Lumbardi është një hapësirë e jashtëzakonshme, theksoi ai. Ai më tej tha se nuk është vetëm hapësirë, është një lëvizje, një kërkim për art, për bukuri, për ruajtjen e trashëgimisë dhe shpresoj për të ardhmen në këtë drejtim. Shpresoj që koncerti sot do të kontribuojë në atë që të krijoj një standard në kulturën e muzikës klasike në Prizren, që të krijoj një hapësirë. Për këtë, besoj që Lumbardi është një hapësirë jashtëzakonshme. Nuk është vetëm hapësirë, është një lëvizje, është një kërkim për art, për bukuri, për trashëgimi, për mbajtjen e trashëgimisë. Kështu që në këtë drejtim shpresoj që ky koncert mund të kontribuojë me kontributin e vogël. Ishte krahasime që janë sot në Prizren, publiku është jashtëzakonshëm. Zërimi ishte shumë i mirë. Këtë dhe të fëndroj zëtëri strevin për zërimin, kjo është do më thonë një element i rëndësishëm. Natyrisht që në ambjente të hapuna, gjithmonë ka situatat që nuk mundën me u kontrolu, për shambu sonë të patë frymë, kështë që notat nuk i kishim në kontrolu, ndo njerë ndroj ke faqë aty ku s'duhet, por për kundër kësaj, Monika dhe unë u gjindëm. Knatësia veçantë ishte sonte me pas Monika Leskovarin, si mësafir. Kjo është një violoncelliste që e kam adhuru qysh prej, ajo është pak ma e vjetër se une, kështë që kam mbri me adhuru kërë kam qenë në vitet e para në Zagreb, edhe ende adhuroj si muzikant, përndë e është shumë një ngjarje e posaçme për mu, që bashkë me Monikën më paraqit në vendlindjen teme, në Prizren. A i paracitjen para publiku të vendlindjes e quajti knarësi, dërsa publiku në vlerësoj të jashtë zakonshëm, si dhe përgëzoj të gjitha ta që umoren me organizimin e këti koncerti. Pa evo, stvarno, sëm presrën dhe sëm konëshno došla ovdje Elsa Petritom, veç puno godina sviramo, a i uvek smo... Jam vërtet e lumtur që më në fund jam këtu në Prizren me Petriten, me të cilin për shumë vite luajm bashk. Gjithmon kemi dashur që të vim këtu dhe kjo dëshire jona u realizua. Për mua shumë bukur këtu dhe veç mas koncerte, atmosfera, njerëzit, energji e bukur. Kjo hapësirë nuk është ndonjë sallë koncertale, por e ndjeva publikun, ishte shumë afër. E ndjeva kontaktin me publikun dhe kjo nuk ndodh gjithmonë. Jam e fat që njihem me Petrit Qekun. Mendoj se Petriti është ari për vendin tuaj. Është fat që jeton në Zagreb dhe atje jemi njoftuar. Shpresoj se kjo nuk ishte era e parë dhe e fundit që jam në Prizren. Petriti je, mislim, zlato za vašu zemlju i evo. Artistja kroate Monika Leskovar tha se ndjeje shumë e lumtur sepse dëshironte të përfombonte prej kohësh në Prizren, duke patur falënderime për atmosferën e krijuar dhe publikun e shumë. Ajo gjithashtu pati fjalë të mëdha për mikun e saj Petrit Qeku, me të cilin thotë se është nderi i madh të bashkëpunosh.
të mahniqme vlerësuan muzikën e duos Peti Çeku e Monika Leskovar, profesori Fikrim Emra, nxënësit e cilit në fillimet e muzikës ishte Petriti, të cilin e quajti ambasadorin më të mirë të shtetit të Kosovës. Ndërsa Filomena Laçi tha se artistët në skenë sollën fat emocionesh që na magjepsën shpirtin. Petriti dhe Monika ishin të mrekullueshëm. Ne të gjithë prizrenasit jemi krenar me Petritin. Faleminderit Petrit, faleminderit Monika për këtë mbrëmje të parueshme, u shpreh ajo. Unë krenohu me te se kom pasë në zonës, kështu që i ka kalu gjitha suazat, jo vetëm në trojët e ishu vëstavis, po evropiane dhe botnore. Se di sa e vrejtët për i qënë gitarë ndorë. Kështu që veç mujtë thëmë, Zoti i dhashtë ky vetë, edhe Zoti i ndimoft se vërtet është një ambasador i kombi tonë. Në tërë Evropën, në tërë botën. Një mramje e mrekullueshme, më duket pas asaj dite të shumë të ngrohtë, morëm një flatë emocionesh të cilat na ngrohen në shpirtin e jonë, edhe si çdo herë Petriti është i mrekullueshëm, Prizreni t'ia jep një dritë, një të ardhme të mirë, të plot dashuri dhe këtij vendit, se nuk është bashkë letë një artist kësi renomej të vjen në Prizren, mëstarën vend lidjen e vetë, edhe ne të gjithë Prizrena si të këtu që jemë. Faleminderit Petritit, faleminderit për një natë të bukur. Dy artistët e jashtëzakonshëm Petrit Çeku në kitarë dhe Monika Leskova në violoncello luajtën veprat e kompozitorëve Arkangelo Corelli, Franz Schubert, Sërgjan Dedic e Manuel De Falla. Me një shumicë votash, Kuvendi Prizrenit ka votuar shqyrtimin e parë të kornizës afatmesme bugjetore për vitet 2018-2020, si pas të cilës në vitin 2018, bugjeti Prizrenit rritët për 5 milion euro, vedo të jetë mbi 23 milion, nga mbi 38 sa është planifikuar për këtë vitë. Të ejtën është mbajtur mbledhje e fundit e pjesës e partë të këti viti nga organi më i lartë legislativ i komunës së Prizrenit, në seancën e së cilit janë shqyrtuar 6 pika të rendit të ditës. Pika më interesante ishte ajo që kishte të bënte me shqyrtimin e kornizës afatmesme bugjetore 2018-2020. Zyrtari i Drejtorisë Financave Zenel Ahmetaj tha se buxheti i komunës së Prizrenit do të varet nga dy burime kryesore: grantet qeveritare që janë mbi 35 milion euro e që për vitin 2018 shënoi një rritje prej 3 milion dhe të hyrat vetjake që janë mbi 8 milion ose rreth 2 milion më shumë se në vitin 2017. Buxheti i Prizrenit në vitin 2018 do të ketë rritje për 5 milion euro, njoftoi zyrtari Ahmetaj. Do të nisur nga burimi kryesor, domthonë i buxhetit, nga grantet qeveritare dhe nga të hyrat vetënore të cilat duhet të planifikohet komunat për vitin 2018 dhe vitin 2019-2020. Prandaj, si vlera apo si buxhet të cilat parashikohet, duke u bazuar si kornizë për vitet 2018-2019-2020, komuna Prizren ka pranuar në një vlerë prej 43.858.000 euro në mënyrë të rregullaksuar për vitin 2018. Kjo rrjedhimisht nga dy burimet kryesore, si thamë, nga grantet, të cilat janë tri lloj grantesh: grantet nga administrata e përgjithshme, granti specifik për arsim dhe granti specifik për shëndetësi, që në vlerë parashihet të kemi në dispozicion 35.736.000 euro nga ky burim, nga granti i qeveritarë. Më pas, kuvendarët e pranishëm në mbledhje dhanë shumë propozime, por edhe vërejtjet e tyre rreth kornizës bugjetore në fjalë. Pas fjalimeve me 20 vota për dhe 9 kundër, kuvendi i komunës së Prizrenit votoi shqyrtimin e parë të kornizës afatmesme bugjetore për vite 2018-2020, si pas së cilës në vitin 2018, bugjeti i Prizrenit rritet për 5 milion euro dhe do tjetë mbi 23 milion, nga mbi 38 sa është planifikuar për këtë vit.
Presidenti i Community College des Moines shtetit Iowa të Shëbave, Robert Denson, i aprirë një delegacionit të përfaqësuesve të institucioneve arsimore, me të cilët ka vizituar të ejtën kuvendin komunal të Prizrenit dhe Universitetin Ukshinhoti. Kreu i komunës Prizrenit Ramadan Muja, gjatë ditës ka pritur në rezidencën e ti një delegacion të Community College nga Iowa e shteteve të bashkuarat të Amerikës, në krye me presidentin e këti institucioni arsimor, Robert Denson. Kryetari Muja vlerësoi te të rëndësishme këtë vizit, e cila tha a i do t'i shërbej thelimit të bashkëpunimit ndërmjet këti kolegji dhe Universitetit të Prizrenit Ukshinhoti për mundësin e studimeve dhe shkëmbimin e përvojave të nevojshme. Ishte kënaqësi e veçantë zhvillimi i bisedave rreth studimeve edhe të studentëve shqiptar atje në Universitetin e Iowës, veçanërisht e përmendën zonjat dhe zotrinë të edhe një studente nga Prizreni e familjes së Jeliçëve, e cila kishte treguar sukses të dalluar në përfundimin e studimeve dhe mos gabosh ajo punonte sot në konsulatën e Kosovës në Iowa. Kjo është një krenari për ne. Këto ishin ato që edhe ju dëshirova qëndrim të këndshëm në Prizren edhe shkuarje me përshtypje më të mira nga qyteti i lashtë i Prizrenit. Një gatishmëri për të bashkëpunuar në këtë drejtim e shprehu edhe drejtuesi i Kolegjit Amerikan Robert Benson, duke shprehur edhe simpati për Prizrenin dhe qytetarët e tij. Very clear that you have a model for the world of people living together. Jemi shumë të kënaqur me atë se çfarë pam nga ky qytet i bukur, por edhe të lumtur për atë që dëgjuam rreth bashkëjetesës së popullatës së këtushme, që duhet të shërbejë si model edhe për pjesë të tjera të botës. Ne jemi të gatshëm për të bashkëpunuar ngushtë ndërmjet institucioneve të shtetit tonë dhe komunës dhe Universitetit të Prizrenit, sepse edhe ju mund të na jepni shumë çka dhe për një gjë të tillë edhe ne jemi të gatshëm që t'u ofrojmë. Mendoj se bashkëpunimi një milion i ndërsjell do të sjellë shumë gjëra pozitive në të ardhmen. Pas vizitës në shtëpinë e bardhë, delegacioni nga shteti i Iowas kanë bërë një vizitë edhe në Universitetin e Prizrenit, ku janë pritur nga drejtuesit e institucionit më të lartë arsimor në Prizren. Edicionin e vazhdojmë me lajme të tjera që kanë qenë karakteristik e ditës së sotme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës të mbajtura më 11 qershor. Kryetarja e KQZ-s Valdete Daka ka kumtuar rezultatet e përgjithshme që kanë fituar partitë dhe koalicionet në zgjedhje. Ajo ka thënë se në këto zgjedhje kanë marrë pjesë 727.000 votues të rregullt. Koalicioni PDK-AK Nisma bashkë me parti tjera ka marrë 33.74% të votave. Vetëvendosje 27.49% dhe LDK 25.53%, ka thënë Daka. Daka ka thënë se ndarja e ulseve në kuvend do tjetë si vijan. Koalicioni PDK-AK Nisma 39 ulse, vetëvendosje 32, LDK-AKR Alternativa 29 ulse. Kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës për 4 orë resht ka mbajtur mbledhje për të diskutuar lidhur me rezultatin e zgjedhjeve të 11 qershorit, si dhe për zgjedhjet lokale që do të mbahen më 22 tetor.
Në mbledhje të kryesisë, e cila ka nisur në ora 10 dhe përfundoi rreth orës 14, është diskutuar edhe për reformat e thella që pritet të bëhen shumë shpejt. Burimet e telegrafit bëjnë me dije se në këtë mbledhje kryetari i PDK-s ka paralajmëruar se ata që nuk kanë çfarë të japin më partisë dhe janë të dyshuar për korrupsion, do t'u tregohet dera e partisë. Mbledhja e radhës e kryesisë së PDK-s do të mbahet të hënën në ora 10. Lidhja demokratike e Kosovës vazhdon të ketë derën e hapur të lëvizja vetëvendosje për të bashkëqeverisur vendin. Edhe pse LDK-ja ende nuk i është përgjigjur lëvizjes vetëvendosje për ftesën që ja ka bërë kjo e fundit, kandidatja për deputete nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Albulena Haxhiu ka thënë se ftesa për LDK-n ende vlen. Madje sipas Haxhiut, takimi i vetëvendosje LDK është dashur të ndodhë më një herë pas daljes së rezultateve preliminare. Ftesa jon për LDK është e hapur. Konsiderojmë që takimi ndërmjetnesh është dashur të mbahet më një herë pas certifikimit të rezultateve. Por meq LDK-ja ka zgjedhur të presë certifikimin, presim që ky takim të ndodh pas certifikimit të rezultateve. LDK-ja duhet të japë kontributin e saj për ta quar PDK në opozit dhe presim konstruktivitetin e saj në përputhje me rrethanat e krijuara, ka thënë Haxhiu. Të ndëruar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot kryesisht me diell. Në zonën veri lindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 20 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 34 gradë. Ndërkaq në zonën jug perëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 19 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 36 gradë Celsius. Edhe për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot të ngjashëm. Në vijim ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Ndërto, për sot e mot. Koncert për mbamendje në Prizren i duos Petrit Qeku e Monika Leskovar. Vitin e ardhshëm buxheti komunës së Prizrenit shtohet për më shumë se 5 milion euro. Drejtuesit e institucioneve arsimore të Ajovës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës vizituan Prizrenin. Kaq edhe për sonte, të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët deri në takimin tonë të radhës. Bashkëmirupafshim.